Pjesa e Naku sot akoma janë gjurmët, personat të cilët kanë vunave, sertifikate dhe dokumente që janë gjurmë. Shërben edhe për aktivitetet tona të zyres. Sa më shumë me një gjahë të kalunës pa e prejkë gjurmë. Pa i dëmtu ato gjurmë. Dhe një minutë, së fashë. E kryo një deli vizuale që shumë. Ka vreni 500 shqiptarë dhe janë shkatëruar, jetën e tyre, familjet e tyre, Udba edhe shteti Jugoslav, në histori si harrohet që të marë reciklohet. Do të tëtë, kjo është ajo që ka vlerë Austrisë Lirimtare të Kosovës para 21 vite, si asë kush asë bënd të acenaj, asë ta mëhoj. E ka mbyllë këtë epokë që shqiptarët mund të plasin që ka dojnë, bëjnë, që pa dojnë brena kuliza vligjore, janë të lirë. Nuk ka më pushtus, nuk ka më arrobrus. Veç në Auschwitz, në kanë të dojnë. Pri profesore me e deshifru se të dhe rinëzirëm tingujt. Planifikon kjo projekt. Kom vi shkrimet tjezu. Ali. Ali Shala. Ali Shala. Ta në verë e do njerë shumë.